Të dashur, miq, partner, artist, kurator, gazetar dhe ekip I dashur I Autostrada Biennale. Mirë se keni ardhur në edicionin e 4, I cili titullohet Të gjitha imazhet do të zhduken një ditë, kuruar nga Yldur Mushollu dhe Jana Varsha. Dhe kemi kënaqësinë që sot para jush ta prezantojmë programin I cili do të pasoj dhe do të vijoj përgjatë 2 muajve, por edhe gjithë transformimin që ka ndodhur brenda këtyre 2 edicioneve. Përpara se të fillojmë ta shpalosim programin, ne kemi kënaqësinë që sot ju mirëpresim në hapësirën tonë për edukim, prodhim dhe ekspozit, e cila e filloi rrugtimin e saj në vitin 2020 dhe brenda një viti ka pësuar ndryshim të madh. Dhe kjo hapësirë e cila gjendet në kampin, në parkun e inovacioneve dhe trajnimeve, ku I kemi këtu partner tonë nga ITP, të cilët I falenderojmë shumë për bashkëpunimin që nga faza e parë e aplikimit e deri më tash, ka qenë I tillë kur e kemi marrë. Ka qenë një ëndër për neve, e cila ka fillu afërsisht pas edicionit të 2 të Bienales, për shkak që kemi pa që duke punuar me të rinjt, ne duhet këtë misionin ton ta dërgojmë përtej, sigurisht edhe të kemi ndikim ma fatgjatë në komunitetin ton, dhe kemi filluar të krijojmë programe të edukimit, ende pa pasur hapësirën dhe pa I pasur fondet. Kështu që gjithçka ka filluar prej nevojës të cilën ne kemi identifikuar gjatë punës tonë me të rinj, edhe kemi filluar të krijojmë programet për zhvillim të shkatësive. Në fazën e parë të krijimit I kemi pasur 60 të rinj nga e gjithë Kosova, dhe 90% prej tyre kanë qenë gra të reja, të cilat e kanë ndihmuar krijimin e gjithë kësaj hapësire. Kjo hapësirë është krijuar me shumë dashuri, me shumë pasion prej gjithë neve, me mbështetje të partnerëve tonë, Komunës së Prizrenit dhe Ambasadës Amerikane, dhe është zhvilluar një program përgjatë gjithë vitit, e cila ka ndihmuar në transformimin e saj, dhe 50% e materialeve të cilat janë përdorur këtu janë materiale të ricikluara nga edicionet e mëhershme të Autostrada Biennale, kështu që ne I kemi ruajtur të gjitha ato dhe I kemi ripërdorur dhe I kemi rivendosur në funksion. Kështu që hapësira është hap vitin e kaluar dhe ka mirëpritur shumë organizime të ndryshme të komuniteteve kulturore në Kosovë dhe është e hapur si institucion I artit bashkëkohor. Ne jemi shumë të lumtur që kjo hapësirë ka ndihmuar në krijimin e gjithë edicionit të 4 të Autostrada Biennale, e cila njëherët shënon numrin më të madh të prodhimeve të reja të cilat I kemi krijuar ndonjëherë. Pa dashur për me hynë në detajet të tjera, për shkak që me mua këtu është edhe Leutrin Fishekqiu, bashkëthemeluesi I Autostrada Biennale, Barosh Karamuqo, bashkëthemeluesi I Autostrada Biennale dhe 2 kuratorët tona të dashura, të cilat kanë me shpaljuos programin, po ashtu ekspozitën dhe do t'i prezantojnë artistët të ekspozitën e cila veç se po hapet sot. Faleminderit shumë vatra. Gjithmonë është vështirë me folë mas zonit të ëmbël të vatrës, por duhet të flasë edhe unë diçka. Ishte shumë e rëndësishme që ta themelojmë këtë institucion, ashtu që është edhe përmendi vatra, ta themelojmë një institucion I cili ka me pas një impact ma afatgjatë në shoqërinë tonë përmes artit bashkëkohor, edhe ne gjatë krejt kësaj periudhe realisht të programeve të edukimit kemi arritur që ta formojmë një ekip të produksionit, një ekip që është ma afër artistëve dhe komunitetit, sepse I gjithë procesi sipas nesh ka të bëjë me bashkëpunimin me komunitetin. Unë dua të flas pak ma tepër ndoshta tash për
edicionin e 4, se si e kemi shtri atë në qytetin e Prizrenit, të Prishtinës dhe të Mitrovicës. Dua t'ju shpalos pak lidhur me bashkëpunimet me komunitetin që i kemi pas për shfrytëzimin e hapësirave të ndryshme. Ne për momentin ku po gjindemi në Autostrada Hangar, kemi një zonë të madhe këtu të shtrirjes hapësirave në disa hangare. Pra ky hangar i joni, i cili është një headquarter, një hapësirë kyçe për prodhim dhe dukim dhe ekspozim, ka qenë epicendra e krijimit të krejt këtij edicioni. Edhe ne jemi zgjeru tash më në edhe 3 hangare tjera, të cilat do t'i shifni edhe ekspozitat se si janë përgatitur. Ndërkaq, nga pjesa e ITP-s kemi dashur me pas një shtrirje në qytet, sepse Prizreni me trashëgiminë e saj kulturore, me mahallat e vogla, me të ngushta, me rrugicat e ngushta, është shumë unike, si qytet unik dhe i pasur në trashëgimi kulturore. Dhe ne, gjatë prodhimit të veprave të artit të si vjetme, kemi dashur që të bashkëpunojmë me komunitetin dhe t'i krijojmë ato bashkarisht. Dhe si rjedhoj, jemi shtri në një pjesë të madhe të qytetit. Më pas do të flasë edhe për Prishtinën, në Brick Factory, në fabrikën e tullave që kemi ekspozitën, edhe në Mitrovicë në 2 hapësira tjera, por Mitrovicën e kemi shumë special si vjetë, sepse e kemi edhe një vepër, cila është permanente, cila një vepër që do të qëndroj për te bienales. Pra si vjetë, Autostrada Biennale ka krijuar edhe një vepër të Alban Mujës, cila do të qëndroj më gjatë, edhe pas edicionit të bienales. Pra ka qenë një periudhë intenzivisht, një punë intenzive me shumë bashkëpunëtor, me shumë partner, me të cilët ne jemi shumë falenderus, edhe tash do t'ju shpalos disa nga dhe fotografit se si ky proces ka qenë i rëndësishëm, jo vetëm për neve si organizator, por edhe për këtë ekipin tonë, për trit që janë angazhu me i kriju këto vepra arti, po njëjtën kohë ka qenë i rëndësishëm edhe për qytetarët e Prizrenit, Prishtinës dhe të Mitrovicës, sepse në bashkëpunim me ta janë krijuar gjitha gjërat. Edhe ne gjithmonë kemi thonë mes nesh, mes Barëshit edhe Vatrës, që më tepër është rëndësishëm procesi i prodhimit të një bienale, sesa vetë ndoshta dhe finalja e ekspozitës. Natyrisht që ekspozita është diçka që po e finalizon, mirë po procesi përmes edukimit, përmes bashkëpunimit me komunitetin është për neve gjëja kyçe. Ne që nga edicioni i parë i Autostrada Biennales, kemi filluar me hapësirat e ndryshme, duke filluar prej Kalaz dhe në stacion të autobusave dhe tani po vazhdojmë të kemi hapësirat e ndryshme në ekspozit. Pra kjo forma, kjo qasja e jonë e ekspozitës është që ta sjellim artin tek njerëzit, jo njerëzit tek arti. Pra ne nuk jemi galeri, ne nuk jemi një hapësir, një kup i bardhë, ku i mikpresim njerëzit, por jemi një hapësirë prodhuese e cila prodhon dhe i shpërndan gjitha veprat në vendet të ndryshme të qytetit të Prizrenit mas parit 3 edicione dhe tani edhe në Prishtinë dhe në Mitrovicë po ashtu. Pra këtu mund t'i shifni disa nga fotot nga procesi, sepse për neve jashtëzakonisht i rëndësishëm kombinimi materialeve, hapësirave edhe i gjithë procesit të edukimit. Kjo është vepra që do t'a shifni në Mitrovicë, këtu Alban po e shpalosi më herët, sepse procesi edhe i krijimit të një vepre të tillë ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm, edhe na ka bërë neve shumë krenar. Pra këto ishin disa nga ato hapësirat tona, të cilat
të cilat ju faktikisht do t'i shifni gjatë këtyre 3 ditëve të programit të hapjes, sepse sot po fillojmë këtu, do të shërtisim në 3 hangare tjera, edhe më pas nga nesër do të kemi ture të zhvilluara, të bashkë organizuara me kuratorët edhe me stafin tonë, për mi pa dhe hapësira tjera në qytetin e Prizrenit, ndërkaq më pas, në ditët në vijim, pra në të dielën, do të kemi edhe Prishtinën dhe Mitrovicën. Unë nuk përdua dhe shumë me zgjatë ndoshta, natyrisht që Barëshi ka qenë edhe pjesë një motor në produksion, edhe kisha dashur me dhënë fjalën dhe Barëshit. Faleminderit e utrim, Vatra. Mirë se keni ardhur. Është kënaqësia me ju pa juve në hapësirën tonë. Për neve, siç e tha edhe Lutrimi, procesi një men më shumë po na bën krenar, dhe procesi, lidhjet që kryejmë me artistet, me komunitetin, që ajo po na qetë të një pikë që na e ndim ma shumë vendin, na e dojmë ma shumë vendin, edhe njerës me këtë kontribumin i këqyrim me i lidhë me qytetin tonë. Sepse në Kosova përgjithse ka një problem shumë i madh i migrimit, edhe na për programet e tona, na paka shumë po dojmë me majtë komunitetin këtu, edhe me bashkëpunu me komunitetin me trit, edhe me dhonë një farë orientimi shumë ma ndryshe, sepse është një farë shëqimi normal. Procesi i komplet produksionit fillimisht u konë me taku me artistet, me fol me artistat, me njoftu me artistat për mes online, po gjithmonë online është paka shumë një farë barierë që duhet me thy, po kena pas fat që kuratorët tonë janë konë shumë mrekulli në punën e tyme, edhe gjithmonë u konë komunikimi shumë interesant me artistat tonë, edhe stafin kena pas shumë integrum në këtë proces, edhe kena arrit disa mediumet ndryshe me i bashkangjit edhe me i prodhu veprat e artit, bashkë me komunitetin tonë edhe bashkë me artistat tonë. Qëllimi jonë u konë paka shumë me shtrin qytet, edhe me bo pjesë komunitetin në ekspozitën tonë. Nuk u konë letë, gjithmonë Prizreni është një fjalë në e thëmë qetrefil, është edhe, po njëherë dush me trokit derën, me kërku, me fol, mande edhe njëherë dush me shko për me bo edhe një takim, mande me artistin dush me njoftu, e mande kur u kryo kjo besimi, kena mujtë më arrit me instalu veprat tona. Nesër, keni me vrejt që mujtë me thonë do shta gjysa e ekspozitës son është në vendet private, nuk është vendet publike, edhe njërës paka shumë kanë hapë dyrt të na, kanë besu neve, ne kena besoj që kena kriju qatë besimin bashk, edhe si në final qëtu jena. Faleminderit. Faleminderit shumë Barësh, për para se me kalu fjallën kuratorëve tona, vetëm kisha dasht më ndërlidh që pre edicionit të tretë, kur kemi fillu të punojmë intenzivisht, ka qenë ko pandemie, kështu që ka pas shumë diskutime, nevoja interesante të cilat janë identifiku gjatë procesit të bashkërimit, edhe për herë të parë kemi vendos zbashku me Leutrimin edhe Barëshin me rikonsideru modelin e Bienales, edhe me ardhë me idenë që me riftu kuratorët për të dytën herë. Kemi pas kënaqësinë që për herë të dytë kuratorët, do të thonë edicionin e tretë dhe të katërt ta kurojnë së bashku, edhe për neve kjo ka qenë e jashtëzakonshme për shkak që pse kemi dashur me vazhdu dhe për një edicion tjetër, është për shkak të impaktit më të madh
për me pas në komunitet, edhe gjitha këto biseda deri në tash, gjitha këto bashkëpunime që i kemi pas, gjitha këto identifikime, nevoja që i kemi pas gjatë periudhës së edicionit të tretë, me i thellu edhe më shumë në edicionin e katërt, edhe vetë njohja e kontekstit lokal ka qenë një ndihmë shumë e madhe për shkak që ka hapë shumë dyrë për bashkëpunime dhe i ka zgjeru ato bashkëpunime më tutje, kështu që ne kemi konsideru që është një hap shumë i mirë dhe një hap i duhun që edhe për një edicion të jemi së bashku, dhe ne si Autostrada Biennale jemi jashtëzakonisht shumë falenderuese për dy kuratorët të cilat po ashtu e kanë risjell një edicion shumë të bukur, zbashku me gjithë artistë të mrekullueshëm, të cilët i falenderojmë shumë për besimin e tyre dhe ardhjen edhe propozimet e veprave të tyre të cilat i kanë bazuar në kontekstin lokal dhe kanë ardhur me vepra të cilat qyteti jonë e ka fatin me i pas, edhe për gjatë 2 muajve ne do të shkojmë thellë më thellë në këto vepra, në këto tema të cilat trajtohen për gjatë programit publik, kështu që pa gjatur më shumë po ja kaloj fjalën kuratorëve tona për me shpalos më shumë programin, ekspozitën dhe artistët me i prezantu. Joana, Good morning, everyone. Thank you so much for being here with us. Before introducing both our journey and this edition, actually, we would like to read the names of all the wonderful artists who are present here, because, of course, we are all in this together, and it's thanks to your ideas that actually we, also as curators and organizers, exist and can put art out in the world. So we will start one by one, yeah. We will start with Agnes Dennis, who is not, who trusted us with her piece Sunflower Field. She's 92 years old, so she cannot come and travel, but supports us from afar. And the seeds, for the second time? For the second time, the third time, because the sunflower field is being replanted and replanted and will probably go on for years to come. Anna Bugigyan. You want to say something? Well, I mean, if you okay, introduce let's go. I think let's go and then you open. But if we do, also, these are all old partnerships, friendships, companionships that we are developing our artist list from. And also Anna is a very dear friend who honored us with her contribution. And unfortunately, because of her sickness, also couldn't come. But her piece is with us in the second hangar. Maybe we discover, we explain each other. Bayram Mehmeti, who is among us, is here. Bayram will have a talk tomorrow, so yes. Blerta Haziray. No, Blela. Bella Rune. Büşra Khalili. Dardan Żegova. Where is Dardan? Darinka Pop-Mitic, who is with us today. Gözde İlkin. Hong Kai Wang. Ivo Nikic. Say hi. Juluvarlu Group, Aboriginal Corporation, and Nathan Gray. Kamela Yanan Rashid. Kostas Basanos, who is with us today. Lukezar Boyadjiev. Michael Rakovitz, who is kindly with us today also. Mila Panic, you all know her already. Neda Saedi, whose work inspired all our design for this edition, so we are extremely grateful she is with us today.
Neil Yarter. Open group, whose piece you'll see just above and who are with us also today. Thank you. Nuria Guel, coming for the end. Oscar Lara, also with us today. Thank you, Oscar. School of Mutants, also with 2 members with us today. There. Sebastián Díaz Morales and Ruan Grupa. Selma Selman with us today. Vatra Gallery, who, I mean, this is beyond our explanation, but whose memory, Vatra's father's memory, with us, with his resistance, with the contributions he brought to his community in a very critical time in Prizren. So we are very happy to and Jevdet Jaffa, who is also Thank you. us. Faleminderit Şum Cevdet. Faleminderit Şum. So maybe just a few words about how it all started, because we've been traveling together since 2020. In the middle of March 2020, you all remember this period of time, I guess, we have received an invitation from Prizren, which we had to a little bit look on the map exactly where it is. We've been to Kosovo, both of us, before, but not to Prizren. Oh, I'm sorry, around the... Yes, yeah. we forgot. We forgot our 2 other Got cities. excited. Yeah. Slips happen. So in Pristina, we have Agnes Dennis also, and? Hera Büyüktaşçıyan, are very dear. And in Mitrovica, Alba Muya, as we spoke. Thank you. Rena Redler and Vladan Jeremic. Yes, so coming back to... Yes, I'm sorry that we didn't... With this... Please forgive us. Yes, coming back to the beginning of this collaboration, that when we received an email from you in March 2020, and then of course, it sounded very exciting, but also you think to yourself, okay, another biennial. There are so many biennials in the world since the 90s. As somebody wrote, you can actually spend your life going to the opening of a biennial every second week, and because there are so many of them popping up. And when you look at the ecology of the biennials, when you look actually what do they want, what do they communicate, which kind of art do they put in the world? Of course, there are biennials, and I guess we know, most of us know it because we've been probably to some of them already. And in these biennials, definitely Autostrada Biennale is on the really, not only the right side, but we believe also setting a model, a collaboration model of what a biennial can be. Because we also know that one of the problems of the biennial, of course, they are spectacular, they are very interdisciplinary, they challenge museums, they challenge big institutions. But actually, very, very often, they leave some void behind. They leave a lot of expectations. They leave some hurt feelings. They mobilize and then they kind of disappear. And I think what we understood and also very much supported, and what we really appreciate is in this journey, that actually here in Prizren it's the opposite. Because with every edition, not only the biennial grows, but the whole educational model, the whole mediation model grows. And you will see it. The work has been done with so many fantastic, engaged young people, masters. So it's an education process to make an artwork, to grow with an artwork, to have a relationship with an artwork, and then later to mediate this artwork, to stand next to it and actually to be in the dialogue and think with it and talk with this. So in this, biennials and biennials, also in the art history, there is this term of biennial of resistance. It has been coined by Oliver Marhart, and he was looking at the map of different biennials. And we think that the biennial is Venice, but actually Venice is, of course, the most old-fashioned biennial we might encounter on the planet.
And this lineage, the lineage that Autostrada Biennale is in, is the lineage of the biennials of resistance, which some of its predecessors is, for example, how Havana Biennial has been formed in the late 70s. It has been formed precisely against this Venetian model. It has been formed to grow together. It has been formed to decentralize the Western art canons, to work from the periphery, with the periphery, or not even use such concepts. And so for us, I speak for both of us, as curators, it's also a beautiful opportunity to be able to contribute to this biennial of resistance. Resistance and persistence and resilience and recovery. Hope. And hope. So we are very happy and honored that already it's 20, 21, 22, 23, it's already 4 years together, and that we are family now. And we of course hope to be in the board later on, so we can continue. Abul. Yes. I would like to start thanking these 3 wonderful humans with whom we had a chance to collaborate, to develop a flow with their vision, to create this model that we are talking about. They are very, very special people. And we are only lucky as 2 curators here to develop Autostrada Biennale model alongside with these beautiful souls. So I would like to thank all of you, Vatra, Leo, Barış, one more time. Thank you. Thank you. It's really an important, I think, opportunity for any curatorial conversation, context-based conversation, to really build a long-term dialogue. Because most of our work as curators are short-term and need to be finalized very efficiently and cannot be even digested properly, also on the production side. And having a 4-year journey already actually makes the project of the biennial much more deeper, the conversations much more deeper, seeing the cracks much more clearly, and also to be able to ask different kinds of questions, more unexpected questions, and also to search for other kinds of answers that may not be visible all the time in the surface. And this is actually our also interest for the edition, for the current edition. All images will disappear one day, because yes, the images may disappear, but memories won't. Also songs won't. This unarchivable, which also sets the potential for the revolution, for any revolution, for the decolonial thought, is here with us when we are talking about that invisible layers. So in this biennial, we are searching for these invisible layers with the dedication of our team. And what we created in the first edition was more looking at and connecting with the city, Prizren especially. And now we feel we are welcome home, as Barış said. We are welcome in the courtyards. We are welcome on the walls. We are welcome in the families. So we really now feel very much part of this city. So thank you, Prizren, I would say, for the endless inspiration. Just maybe also a few words about this very edition in relation to the previous one. The previous one was around the concept of what is unfinished. It was inspired very much by many houses. When you drive here around Kosovo, you see so many unfinished houses. Very often they are initiated by people living in diaspora, and they take years to actually build them up. It's also to have a connection, to have a connection with the place. But the concept of unfinished, this half-finished houses where you actually have to put your efforts to finish the other part yourself was an inspiration for the previous one. And now we thought how to develop it further for this edition.
And this is where this title also comes from the idea of what is unarchivable. What does it mean that something cannot be archived? What is it, an archivable which is deep inside us? That, as we know also from psychoanalysis, like deeper desires, deeper feelings, deeper thoughts somehow have been formed often by what can be called collective autobiographies, by the fact that such and such a group of people has been brought up in one cultural context or in another cultural context. So with many different metaphorical languages, with art that enables us to communicate deeply about some of most complex ideas of our times in the most, we believe, with our artists, striking and powerful manner. It's also, we are also with this biennial again sending signals to you and sending signals to each other. How can we actually look deeper at what is going on today? What are the conversations of our times? And how something that is very deep inside us, this unarchivable, can actually come out and help us to resolve some of the biggest dilemmas of today. And finally, the fact that actually we are sitting in the former NATO hangars, that we are sitting in former military zone, and now actually we are able, in a very transnational manner, to have a conversation through art. It's, despite what is going on in the world, it's already a beautiful, gives us a beautiful sense of purpose and validation through art in the world. And it's despite what is happening, I think it's a way to go and see art. This is what you are also doing, art as a way of surviving, of yes, persisting, and of resisting. Our title is inspired from Annie Ernaux's writings, and the idea of the collective biography also comes from her. And alongside the archivable and non-archivable, and the basis concept of the cultural archives also comes from the writings of Edward Said, and taken further by Gloria Vecca in her really important book on white innocence. Therefore, that's the track that we are moving from, and it's not only art, but also poetry and the poetics becomes a powerful tool in order to look at the world, to deal with what is surrounding us, and to change our perspective. I also would like to mention that the organization has been, as we said, immense and beautifully growing. But and for this edition, we are again the curators. But actually, we brought with ourselves 10 younger curators too, who are also with us in this process. And they are participants of Curator Lab, a program that I'm running in Stockholm. And they've been working in pairs with artists on their commissions. So I just would like to read their names, and so later also you can identify them for having conversations later on. So it's Andrea Nyberg Forsage, Aaron Rossman-Kiss, Giovanni Giacomo Paolin, Giulia Mengale, Hampus Beranger, Hanna Halilai, Eva Laube, Maximilian Lennon, and Orestis Mavrodis. Thank you for your contribution. And maybe the final thanks for production team, we say. Yes, you will do, okay. But, I mean, this is Vatra's side, but we'd like to, again, thank you, all production team. Without you, this has been impossible. You made it a joy for us. Thank you, thank you.
Thank you, Evelyn Joanna, for the beautiful words and beautiful addition, concept, and great artist. Po du realisht tash me kalu me një moment shumë të veçantë për neve, si Autostrada Biennale. Ky edicion nuk ishte mujt me qenë i mundur pa ekipin ton, tjerëzakonshëm, të cilët janë këtu edhe në kisha dashur me lexu me emra të gjithë. Koordinatore Autostrada Hangar Njomza Avrashi. Njomza, faleminderit. Hamdi Bajraktari. Hamdi. Hadis të Qila. Vatër Adela Hyseni. Admir Avrashi. Ergin Bajraktari. Enis Ali Bajro. Alken Tajr Sylla. Ardi Shishko. Erza Bata. Tuan Anët. Drendo Rambari. Triton Randobrova. Adurim Krasnici. Sara Kabashi. Benjamin Menekşe. Blina Rabim. Erdi Tejeci, Endrit Morina, Efe Doramar, Eren Kazazi, Ermal Morina, Ersa Karahoda, Kristina Gojani, Sara Qafleshi, Sinera Tufekshi dhe praktikantët tona prej edhe edicionit kaluar, Frania dhe Zofia, cilat I falenderojmë shumë për këtë edicion. Shumë faleminderit që Autostrada Biennale nuk I keni pa vetëm si punë, po e keni pa si shtëpi juaj, e keni pa si mision, vizion, edhe kur ju kemi thona që mjafto për sot ju keni dashur me kry punën. Na jemi jashtëzakonisht shumë falenderues që për krejt kontributin e juaj dhe për krejt energjinë e jashtëzakonshme që keni pas. Nuk ka fjalë me përshkru, se sa të lumtur jemi me secilin prej juve edhe për krejt kontributin që keni bo ma shumë se që është prit për juve. Edhe I falenderoj gjithë familjarët tonë edhe të ekipit tonë për mbështetjen edhe durimin për këtë periudhë. Po ashtu, kisha dashur shumë I falenderu partnerët tonë, partnerin tonë General Alliance Foundation, Autostrada Biennale ka knatësin që ka sponsor, donator, partner Alliance Foundation për 3 vite me radhë. Këtu kemi edhe Ninon, partnerin ton, ku bashkë edhe me 2 hapës të tjerë kemi programe shumë interesante të cilat po I zhvillojmë së bashku. E kemi Gjorgjon edhe prej Studio Rizomës, po ashtu edhe Postane, kështu që I falenderojmë shumë për pjesëmarrjen sot. E falenderojmë Ministrinë e Kulturës për mbështetje, e falenderojmë Komunën e Prizrenit, Komunën e Prishtinës, Komunën e Mitrovicës, FFA-in, US Embassy, Ministrinë për Punë të Jashtme, partnerin ton ITP-n, faleminderit shumë për mbështetjen edhe partneritetin prej momentit që jemi këtu. I falenderojmë shumë partnerët tonë nga Saha Foundation, të cilët kemi pasë në edicionin e kaluar, kemi prap, është kënaqësi, është nder me ju pas, edhe faleminderit që keni ardhur. Partnerët tonë nga ERIAK, I falenderojmë shumë për mbështetjen, Goethe Centrum, Kunstfak University, Raiffeisen, Creative Ceramika, French Embassy, HBS-n, UNKT-n, UNDP-n, Radiance, Galerin Kombëtare, Rock, Disco Grupin, dhe të gjithë partnerët të tjerë të hapësirave të cilët kemi pas, po ashtu edhe falenderoj edhe Nitën dhe studion permanent për dizajnin e si vjetën, edhe këtë studion. Gjithashtu kemi shumë knatësi që me neve këtu kemi edhe 3 antarë të bordit këshillues. I falenderoj shumë prej ditës parë që keni qenë me neve, na keni mbështet, është Sisli Gjafa, Jara Bubnova, edhe Jehuda Emanuel Shafran. I falenderoj shumë që keni qenë prej fillimit me neve. Atëherë, pa e zgjatur më shumë,
Jana? Yes, yes, sure. Yeah, you can continue. We just wanted to tell you a little bit about those 2 coming days and how we have structured it. Because also speaking of many biennials, there is always such a run, people are running from one place to another, and there is like just a few minutes to engage with artworks, and I guess we all know it, this feeling. So we tried it also to go a little bit against this feeling and have a first day here in the hangars. There are 2 hangars awaiting you with a lot of artworks and some public artworks, and many of the artists are present. So actually we have structured the whole day till the late afternoon here, and please follow the conversation program. There will be like 20 minutes up to half an hour conversation with artists present around their artworks. Of course, you don't need to follow all of it, but if you want to jump in and out, here is the program. It's also to really sit down, to slow down, slow biennial, slow down, look at the artwork, to really try to think what does it communicate to us in its metaphorical languages. And tomorrow we will take you to the city. Yeah. As Vatra also suggested, our in-depth research or our connection with our dear Prizren also led to an expansion of public program, which is very important for us also to develop as a tradition, as a model, as a methodology for Autostrada Biennale. And the talks that we are going to have, the general and intimate conversations, we hope, with the artists will lead to further programming also throughout the biennial. For example, with the playtime work developed kindly for us by School of Mutants, we'll travel inside different parts of Prizren and interact with different neighborhoods and the children there with its mobile library and mobile playground. And at the same time, different artists will come through the biennial to develop their own workshops. And we hope to continue to develop this program also throughout the ending of the biennial, to really also make it a beautiful composite layer for the exhibition we had built, thanks to all the new commissions and all the dedication of our artists. Atëherë faleminderit shumë për pjesëmarrjen sot në konferencë, po që dita është e gjatë, kemi shumë vepra për të shpalosur, shumë diskutime për të ndjekur, kështu që ju ftoj ta ndjekim gjithë programin, ashtu siç e përmendi edhe Yvylli dhe Joana, për gjatë 2 muajve do të kemi shumë guided tours, kemi me pas shumë punëtori, debate, diskutime, me grup mosha të ndryshme, kemi me ushtrinë në qytet, kështu që ju ftoj që ta përcjellni edhe me faqen, sepse programi do të përditësohet aty gjatë gjithë kohës. Ju faleminderit shumë dhe ju ftoj tani të vazhdojmë në hangarin numër 3 edhe të shohim veprat e artit dhe të diskutojmë për to. Shumë faleminderit të gjithëve.